Analisti politik Artan Muhaxhiri vlerësoi se Kosova është po aq afër formimit të qeverisë së re dhe mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme dhe se zgjedhja do varet vetëm nga gatishmëria e aktorëve politik për të bërë kompromis dhe nga fakti se mandati i një koalicioni të tillë do fiksojë paraprakisht. Shanset janë 50-50. Dera është e hapur për çdo skenar dhe çdo gjë është e mundur. Ka mundësi që Albin Kurti të formojë një qeveri me Fatmir Limaj dhe minoritetet, por është gjithashtu e mundur që partitë opozitare të bashkojnë forcat dhe të formojnë qeverinë. Është e mundur edhe mbajtja e zgjedhjeve të reja. Gjithçka do varet nga vullneti i mirë i liderëve, por rezultatet e zgjedhjeve ofrojnë shumë mundësi të ndryshme, sepse ne nuk kemi një shumicë të qartë si 4 vjet më parë, deklaroi Muhaxhiri, sipas të cilit çelësi për zgjidhjen e enigmës pas zgjedhore qëndron në pragmatizmin e liderëve politik në Kosovë. Kushdo që formojnë qeverinë do duhet të bëjë shumë kompromise. Kurti apo opozita do duhet të ndajnë shumë pushtet. Megjithatë mendoj se në asnjë rast qeveria që do të krijohet nuk do të mund të zgjasë 4 vjet, sepse cilado parti që do ta formojë qeverinë besoj se nuk do të jetë stabile dhe se do të kemi zgjedhje të reja, beson Muhaxhiri. Ai përmendi gjithashtu 2 raste kryesore: zgjedhje prezidenciale të planifikuara për pranverën e vitit të ardhshëm dhe presionin ndërkombëtar mbi Prishtinën lidhur me dialogun, ndonse nuk e përjashton plotësisht mundësinë që nëse largohen më shumë deputet nga vetvendosje, kjo parti mund të mbetet pa shumicën e nevojshme. Muhaxhiri dyshon se kjo do të ndodhë. Një opsion i tillë ekziston gjithmonë, por nuk besoj se do të ndodhë, sepse vetvendosje ka një strukturë shumë solide. Ata janë shumë të lidhur. Deri më tani është treguar se të gjithë ata që janë larguar nga vetvendosje nuk kanë arritur të vazhdojnë karrierën e tyre politike. Të gjithë e kanë patur të vështirë të pozicionohen te partitë ku janë bashkuar, ka theksuar Muhaxhiri.